Partia Demokratike nuk do të bëj kur koalicion me Partinë Socialiste. Është kjo deklarata e deputetes së Partisë Demokratike në qarkun Shkodër Izmira Ulçinaku, pas pohimit edhe të vetë kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, ku deklaroi para pak kohësh se nuk do të ketë një koalicion PS-PD. Nuk do të ketë kur koalicion me Partinë Socialiste, pasi Partia Socialiste, apo Rilindja, është, këto janë pinjoll të Partisë së Punës, nuk janë gjë tjetër, vetëm njerëz, një grup njerëzish që duan t'i vënë lakun në fytë qytetarëve të këtij vendi, dhe siç po zhbrazin këtë vend, kemi shumë të rinj, kemi shumë familje që kanë një, vetëm nga Shkodra kemi një numër të madh familjes që janë larguar nga vendi. Prandaj nuk do të ketë kurrë, siç e shpreh edhe kryetari, nuk do të ketë kurrë koalicion. Ajo flet për investimet e qeverisë në Shkodër, ku ndalet tek rruga e Velipojës, duke nxjerrë në pa gabimet që janë bërë në rikonstruksionin e kësaj rruge. Realisht nuk kemi asnjë investim faktik përveç rrugës së Velipojës, e cila është një investim që është bërë edhe një projekt që është keq zbatuar. Realisht, unë si teknike e fushës, nuk po flas tani si deputete, projekti i rrugës së Velipojës është keq zbatuar. Nuk është i zbatuar ashtu si normat, si standardet europiane. Kurse përsa i përket investimeve që ju sapo cituat, janë investime të thëna me gojë, por që nuk kemi asnjë shkresë. Dhe në këto 5 vite, fakti është që ne nuk kemi, në Shkodra nuk ka pas asnjë investim nga qeveria, Bashkia Shkodër nuk ka marr asnjë fond nga qeveria dhe të gjitha këto të thëna janë thuaj e thuaj e mos bëj asgjë. Si që ka bërë të ditur më herët edhe vetë deputetja Ulçinaku, Partia Demokratike do t'i rikthehet protestave ndaj qeverisë që në muajin shtator të këtij viti.